Siamo cresciuti insieme, abbiamo condiviso ogni momento insieme, perciò quello che io ti posso promettere è quello che hai già, la mia vita, il mio futuro e il mio amore. Gjithçka filloi në bankat e shkollës, kur akoma ishim fëmijë, dhe tani ndodhemi këtu si burrë dhe grua. Me duket si kur koha ka fluturuar, po të në njëtin kohë ndjej që të kam pasur në krah në çdo moment të rëndësishme të jetës time, sepse me ty rotun se ne për shtëpi jeta me çdo ditë ngjyrat të mrekullueshme. L'amore è altruista, comprensivo e gentile. L'amore è la forza eterna della vita. Insieme potete ridere e piangere, essere in salute e malattia, felici e arrabbiati, condividere tutto, ma soprattutto crescere insieme. Vogliamo tutto il bene al mondo, tutta la felicità possibile, veramente, perché ve lo meritate, davvero. Nëse në të vitën më parë, dhe më kishe të thënë se sot do vinë të ka shpejt dita kur do rëshia burë edhe grua, do i kisha besuar. Që nga dita parë që ju kam parë bashkë, kam dhjerë më njerë në bësin e lidhës tuaj, për si do mos forcën e dashurisë që ju pashkon akoma sot. Per quasi 26 anni abbiamo con amore, pazienza e fortuna cresciuto una bellissima e bravissima ragazza. Ora te la affido. Sono sicuro che te per i prossimi 80 anni la tratterai con il nostro stesso amore, rispetto e responsabilità. Sappi anche che il mio sangue è per metà calabrese. E i calabresi non dimenticano e sanno dove trovare chiunque. Tjetre me qopshë gjithmonë të lumtur dhe me forcën e dashurisë tuaj unë deklaroj burrë dhe grua. Yeah! Bravo!